Në Shqipëri, për hirë të vërtetës, gjithmonë pushteti e ka shfrytzuar pushtetin për të pasur një avantazh. Do të pyesë në gjithë partitë tonë aty apo patjetër. Në zgjedhje duhet më nxjerr vetëm mua vetë, se s'ka si të bëjë këtë. Se jemi në fund pastaj. Se unë do të nxjerr te partia ime. Po e mbaroj. Jo, kuprimi është element i rëndësishëm. Se unë do të nxjerr prapë te partia ime. Në se ndikon edhe ke rezultatin juaj. Në Shqipëri për hirë të vërtetës, gjithmonë pushteti ka pasur ndikim në zgjedhje, ka pasur një avantazh përballë opozitës. Pushteti i Tiranës e ka sofistikuar këtë avantaj në mënyrë të frikshme, jo vetëm me këtë inxhinierin e vjedhjes së votës, por edhe me bandat edhe me të fortët të cilët i ingranojnë në mënyrë të jashtëzakonshme. Puna është që opozita, roli i opozitës është që ta thyej këtë avantaj, dhe opozita ka vetëm një mënyrë për ta thyer këtë avantaj. Ka frymën, pra ta ngrej frymën atë mas, saqë avantazhi i paligjshëm që pushteti i krijon vetes të mos ketë vlerë elektorale dhe opozita përsëri të fitoj. Neve kështu na ka ndodhur edhe në 2005-ën kur kemi bërë rotacionin, qeveria asaj kohe e ka përdorur pushtetin, jo sa sot për të mbajtur pushtetin, kështu na ka ndodhur edhe kur ishim ne në qeverisë në 2013-ën, e përdori qeveria sa mundej, pavarësisht se Edi Rama mori shumë nga këta të fortët se filloi që atëre. Problemi është që ne duhet të krijojmë frymë. Dhe opozita e këtij vendi nuk krijon dot frymë për dy arsye kryesore. Për arsyeën e parë që është krejtë e qartë që ka bërë këto sherret e brendshme se kë do ketë kryetar të partisë kryesore të opozitës që janë banalizuar deri në pikën sa morën hujt në janar të vitit kaluar për të marrë forcën kryesore opozitare dhe e dyta, opozita nuk krijon dot forcë sepse partitë kryesore opozitare kanë qenë brenda të njëjtit mundësi të bërit politik. Nuk ndryshon, unë e theksoj edhe njërë, nuk ndryshon në thelb Partia Demokratike me Partinë Socialiste. Ato zien bashk vetëm se kush do marri pushtetin kryesor që është kryeministri. Por ato janë dakord që të mbajnë këtë sistem politik sepse edhe Partia Demokratike dhe kryetari Partisë Demokratike si kryetari opozitës përfiton njësoj. Dhe qytetarët thonë që qorë për qorë, kam në borë, ky të paktën është në pushtet dhe më jep ca gjëra më shumë, po mbaj këtë. Kjo ka qenë arsyeja kryesore që Edi Rama ka fituar. Nuk ka qenë asgjë tjetër dhe opozita duhet ndryshojë thelbësisht. Dhe këtu pra vjen rëndësia e alternativave të tjera opozitare që ofrojnë një model tjetër të bërit politik nga Partia Demokratike dhe LSI.